Federata Shqiptare e Ciklizmit dhe Komiteti Olimpik i Ciklizmit kanë përfunduar me sukses kursin teknik për trajner në ciklizëm niveli 2. Ky kurs konsistoi në trajnimin e trajnerëve të ciklizmit në mënyrë që të jenë koherent me metodat e ciklizmit botëror. Presidenti Federatës Shqiptare të Ciklizmit shprehet i kënaqur që ky trajnim ju dha mundësi trajnerëve shqiptar që të pajisen me certifikata ndërkombëtare. Do t'ju falënderoj në mënyrë të veçantë për këtë kurs në bashkëpunim me Komitetin Olimpik Shqiptar në marrëdhënie që ka federata. Do të falënderoj Bashkinë e Elbasanit, zotin Zejdini për mbështetjen që na ka dhënë. Gjithashtu kam dhe në kryetarin që s'ta shëndar asnjëherë, por ky ka qenë dhe sportist vetë, prandaj që e shpran sportit. Do ta falenderojmë dhe lektorin që dha djersën dhe mundin në një kohë një javore. Gjithashtu falenderoj Ministrinë e Arsimit dhe Sportit për mbështetjen që na ka bërë. Bashkëpunimi do vazhdoj vazhdimisht me Komitetin Olimpik. Na ka bërë një mbështetje shumë të fortë, jo në marrëdhënie me lidhje me kurset e kualifikimit të trajnerëve dhe të gjyqtarisë, por gjithashtu kemi pas dhe ndihmesa të tjera. Sigurisht Komiteti Olimpik ka në vëmendje dhe prioritetet e tij që mbështesi kualifikimin e trajnerëve, burime njerëzore në çdo fushë sporti, sepse është gjëja më e rëndësishme që sporti zhvillohet. Dhe për këtë kemi bashkëpunuar me çdo federatë sportive që ka shprehur dëshirën për të zhvilluar këto kurse, jo vetëm kurse, por edhe në nivele të tjera, qoftë bazë materiale apo konsulencë teknike. Dhe jemi të hapur gjithmonë që të zhvillohet sporti sa më shumë. Nënkryetari Bashkisë Elbasan Artin Kovaçi tha se Bashkia Elbasan do të vijojë të mbështesë zhvillimin e sportit, veçanërisht të ciklizmit. Gjithmonë Elbasanit do të jetë i gatshëm për të gjithë të llojit, jo vetëm leksionesh apo promovimesh, por edhe të pjesë e një organizimi të aktiviteteve të ndryshme sportive. Aq më tepër që Elbasan shumë gara sportive janë duke u zhvilluar edhe në këtë kohë, kur edhe ciklizmi ka qenë pjesën tjetër që është pjesë kryesore e mbarvajtjes së aktiviteteve të ndryshme që ka qyteti Elbasan. Këto leksione janë në mënyrë më të mirë të mundshme për kualifikimin e trajnerëve, për eksperiencat kur gjeshtohen me proceset që janë shumë të rëndësishme, ato që janë shkencore, bëhet një punë akoma më mirë për rritjen e cilësisë sportive. Për të trajnuar trajnerët shqiptar i pranishëm ishte edhe përfaqësuesi i Federatës Botërore të Ciklizmit, ndërkohë që ky trajnim i shërbeu shumë trajnerëve shqiptar. But the participants have really been very, very positive. They've taken it really well. They've been asking lots of good questions. So it's been a really good week so far. Deri tani java ka qenë goxha mirë. Pjesëmarrësit kanë qenë goxha të interesuar. Kemi pasur shumë volum, kemi pasur shumë për të mësuar, por që gjithsesi është pritur goxha mirë nga pjesëmarrësit. Shoh një interes goxha të lartë nga ana e tyre duke bërë pyetjet e tyre. Deri tani niveli që kanë parë trajnerëve është goxha premtues. Normalisht kanë nevojë për më shumë punë dhe për më shumë praktik për të vënë zbatim dijet e tyre, por deri tani jam i kënaqur, kanë goxha brum. Jam kënaqur jashtëzakonisht shumë, koha ka qenë shumë e bukur në krahasim me Zvicrën. Njerëzit janë shumë mikpritës, janë shumë të dashur dhe më kanë ndihmuar shumë, më kanë lehtësuar shumë punën time. Ky është një kualifikim shumë i rëndësishëm për ne trajnerët, për arsye që neve të vëmë në çdo ditë gjëra të reja për të ecur përpara ciklizmit. Ky kualifikim është për trajnerët ndërkombëtar, janë kurse, janë certifikata që çdo trajner kualifikohet që të jetë edhe për evidimentet ndërkombëtare, që kjo certifikat njifet edhe në shtetet e huja. Në fund të ceremonisë, trajnerëve ju dorëzuan edhe certifikatat e trajnimit.